Ditën e mërkurë, Gramshi ka luajtur në shtëpi ndeshjen e prapambetur me Ilirinë e Fushë-Krujës. Gramshi ka fituar me rezultatin e ngushtë 1-0. Pas kësaj fitorie, Gramshi ngjitet në vendin e 5. Ndonse 3 pikët e qarkut të Elbasanit këtë javë arritën rezultate pozitive. Përsëri ato treguan si shkumbini i Peqinit dhe Sopoti janë shumë pranë ngjitjes në kategorinë e parë. Njëri prej tyre do të luajë në shtator të këtij viti në kategorinë e parë. Me fitoren e arritur këtë javë, Gramshi do t'i zhvillojë ndeshjet e prapambetura të këtij kampionati vetëm për prestigj, pasi nuk ka asnjë shans për të ngjitur në kategorinë e parë. Një fakt i tillë është përmendur edhe nga ish futbollistët që kanë luajtur me ekipin e Gramshit për shumë vite me radhë. Ndryshe nga viti i kaluar, futbollistët e Gramshit nuk kanë patur probleme me pagesat. Bashkia dhe një nga donatorët e saj kanë shlyer pagesat e futbollistëve.